Në datën 14 shtator 2022, Baton Haxhiu, këshilltari kryeministrit Edi Rama dhe analisti televizionit të familjes Non Grata e TV Klan, i ka dërguar autoritetet të dosjeve të ish sigurimit të shtetit, një kërkesë lidhur me dosjen e ish ministrit Fatmir Xhafaj. Në shkresën dërguar si pronare drejtuesi portalit Albanian Post me email redaksia@albanianpost.com, Baton Haxhiu i kërkoi sqarime kryetares së autoritetet të dosjeve të spionëve, Gentiana Sula, se pse nuk hap dosjen e Fatmir Xhafajt, siç hapi dosjen e Ilir Metës. Këtë kërkesë Baton Haxhiu e justifikoi si informacione interesim të publikut, të cilët, sipas tij, i kanë dërguar informacione me prova te portali Albanian Post për lidhjet dhe veprimtarinë e deputetit e ish ministrit Fatmir Xhafaj me ish sigurimin e shtetit, si ish spion gjatë viteve studentore gjatë punës si jetues i diktaturës në Kruj. Për këto informacione e kërkesa, për të hapur dosjen e Fatmir Xhafajt si bashkëpunëtor i sigurimit të jetues në Kruj, Baton Haxhiu i kujtoi kryetares Gentiana Sula se i janë dërguar dhe asaj e institucionit të dosjeve të ish spionëve, por ajo ka trajtuar vetëm dosjen e spionit Ilir Metaj. Autoriteti i dosjeve, në përgjigje ndërguar Baton Haxhiut, i thotë se për dosjen e ish spionit Ilir Metaj ka pasur kërkesë nga kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla, ndërsa për dosjen e Fatmir Xhafajt nuk ka asnjë kërkesë nga kuvendi dhe sipas ligjit nuk mund të jepet informacion medias, por vetëm institucioneve ku personi është funksionar ose institucioneve ku ai kërkon të emërohet apo zgjidhet. Por Baton Haxhiu i ka kërkuar informacion të detajuar se pse dosja ish presidentit Ilir Meta u bë publike brenda 2 ditëve pas kërkesës së kryeparlamentares Lindita Nikolla, ndërsa kërkesa për hapjen e dosjes së deputetit e ish ministrit Fatmir Xhafaj është lënë në heshtje. Faktikisht, Fatmir Xhafaj ka qenë ish spion i sigurimit të shtetit, rekrutuar në Vlorë pas përfundimit të shkollës së mesme, si spion me kontribute të shumta e të rëndësishme për diktaturën, për të cilat e shpërblyen duke e çuar për studime në degën shkenca politike, që përgatiste mësues për lëndën Marksizëm-Leninizëm dhe hetues. Pas 6 muaj praktike hetimi e torturash, në birucat e ish degës së punëve të brendshme të Vlorës, Fatmir Xhafaj në vitin 1982 në moshën 23 vjeçare u emërua hetues në Kruj, ku qëndroi deri në vitin 1986, kur e caktuan sekretar të Rinisë Komuniste në Tiranë, ku qëndroi deri në muajin maj 1992. Dosja e Fatmir Xhafajt është hapur jo vetëm për spion lëqet e torturat që ka bërë, por edhe për mashtrimin në civilin e tij, ku 4 vite si jetues në Kruj ka deklaruar vite pune jurist. Dhe për Baton Haxhiun, kur ju dha shtetësia shqiptare dhe kur kryeministri Edi Rama e emëroi këshilltar, asnjë institucion i sigurisë kombëtare të Shqipërisë nuk e kërkoi agjencive të Kosovës të dhëna për të si spioni UDB-s e shërbimit sekret BIA të Serbisë.